Sonte po diskutojmë këtë mision mikpritës. Sot e kalojmë më thoni në listën e shqetësimeve, a duhet ta fusim a priori dhe automatikisht edhe trafikimin, edhe terrorizmin? Sigurisht janë shqetësime, po edhe prioritetet tona për rrugën dhe aspiratën që kemi. Marrim për premisë që megjithëse ne nuk zgjidhim hallin italian, ofrojmë kontributin tonë si solidaritet. Pra marrim të mirëqen këtë premisë që na ka informuar dhe kryeministri. Atëherë lindin disa shqetësime të tjera në lidhje me marrëveshjen. Një çështje sigurisë që përmendet, çështja e terrorizmit. Sot ka akte terroriste që po kryejnë në gjithë Europën dhe shtete me mekanizma parandalues shumë më të fortë se sa ata në Shqipëri, nuk kanë arritur dot t'i bëjnë ballë dhe procesi screening që zhvillohet në territor shqiptar brenda Republikës së Shqipërisë, afër një zone urbane, është rreziku permanent që i kanë ose. E dyta, një pjesë e këtyre që do dalin dhe do kapërcejnë, do çajnë rrethimin, do themi. Ata do kërkojnë rrugë toksore drejt Gjermanisë, se kjo rrugë ka ekzistuar, pra është nga 2014 dhe këtë është shtegu. Dhe ky është sjell problem, dy probleme, problemin e Frontexit që ne kemi nënshkruar, sjell problemin e ripranimit të migrantëve nga vendi nga i cili kanë dalë, sjell dhe problem shqetësim sigurie për Gjermaninë dhe për vendet tjera të Bashkimit Evropian. Së treti, po jo më pak e rëndësishme, është këta një pjesë mund të kërkojnë azil politik në Shqipëri. I kemi se ju lindet drejta që ata ta kërkojnë në vendin hyrës. Pra ata kanë kapur në ujëra ekstraterritoriale, nuk kanë hyrë në shtetin italian dhe pastaj të vinë në Shqipëri. Pra ky është një shqetësim tjetër, ai kanë menduar ligjvendësit në këtë rast as nuk janë njohur me materialin, pra e kanë menduar ata që kanë për do të thonë ai kanë menduar kryeministri. Kryeministri apo me kësh konsultuar këtë komponent shumë të rëndësishëm, ai të gjitha zoti Dervish në fillim ne kemi kapacitet vetëm 450 shtretër, sepse ky Gjebrea është një kapacitet ka qenë përputhje me pritshmëritë që ne kemi. Këta të kërkojnë azil edhe në Shqipëri. Një pjesë e tyre po themi që janë në tratativ për të ikur nga ato kangjëllat ose nga i vend qëndrimi detyrueshëm. Po përpiqem të lexoj me vëmendje pjesën e protokollit dhe kam përshtypjen që këtu e përcaktojnë që këta janë vetëm autoritetet kompetente italiane dhe nuk futet në fuqi ligji shqiptar. Kështu që nuk besoj që nuk ka probleme këto sigurisht. Sfida që përmend Iliri dhe që përmend këtu për sa i përket sigurisë apo elementeve të cilët krijojnë situata shqetësuese apo dhe që përbojnë do të ketë problematika. Trafikimi, gjithsesi mendoj që trafikimi, pikërisht për të ulur trafikimin, mendoj unë, është dhe një mënyrë e tillë, sepse besoj që mbas edhe kjo mënyrë, duke ditur që ata do të vinë në Shqipëri, do të përpiqen të devijojnë në vende të tjera dhe ndoshta do të jetë një mekanizëm, një formulë për të reduktuar, një bues frenues për të ardhur për të shkuar drejt Italisë. Mund të jetë dhe kjo një arsye që po themi sikurse mund të ishte rasti. Italisë po është në dëmin ton, sepse nxit trafikimin vendas. Dhe gjithmonë po flasim për dëmin e palës shqiptare. Trafikimi vendas është përsëri gjithmonë, trafikantët janë në gjendje që të bëjnë kosën dhe të gjejnë atë rrugën që është më lirë. Po pra, e shton kjo rrezikun, pra e shton kanosin që kemi ndaj këtij fenomeni? Jo, nuk e mendoj, sepse ajo është çdo gjë do të menaxhohet nga autoritetet italiane, pra ata do të jenë bariera që në det për sa i përket gjithë emigracionit të paligjshëm. Nuk besoj që kjo është një gjë. Sigurisht, elementet që vijnë brenda dhe aty edhe mund të ketë se në fakti që do të qëndrojnë në ambiente të mbyllura, në një lloj presioni, edhe shumë faktorë të tjerë, padyshim që kjo ngelet për të konsideruar edhe besoj që do duhet të ketë adresim të veçantë dhe prandaj thash një plan operacional i veçantë do të jetë shumë i domosdoshëm dhe shumë i detajuar për të mënyrë për të pasur si do të funksionojë.